Zënësit e shkollës nëndjeçare Kolibushën e përvedojë se organizuar një koncert festiv në rastin në 7 dhe 8 marsit, ditës e mësuesit dhe festës ndërkombëtare të nënave. Të përfshirë në këtë aktivitet masiv, zënësit e gjithë shkollës recituan vargje, mësueset dhe nënë, ndërsa mbreslënëse ishte edhe koreografia e përgatitur në mësuesit e fizkulturës Velbona Elezi, si dhe muzikuar në mësuesit e lëndës e muzikës Almida Sulolari. Fëmijët e talentuar dhe shfaqja në përgjithësi fituan nga trokitit e bashkëmoshatarëve dhe mësuesve, duke dhuruar këtë aktivitet si një buqet të madhe për njerëzit e dijes dhe nëna tona të shtrenjta në përgjithësi në këtë fest.